Nonat e incineratorve morën kontratë 30 milion eurose me Ministrinë e Mjedisit më 24 tetor 2016 dhe vetëm 2 javë më pas, 10 nëntor 2016, gjetën një italian që t'ja ndërtoi me çelësa në dorë për 15 milion euro, duke përlarë në këtë mënyrë 15 milion euro të parave publike. Kemi disa pyetje të thjeshta. Këta e që nuk ishin asnjë investim, ishin kompania me eksperiencë që duhej të jepeshin 30 milion euro para publike? Përse u shkel ligji i autonomisë së pushtetit vendor? Nëse duhej incinerator në Fier, përse të mos e bënte bashkia tenderin dhe kurse eshin 15 milion euro? Përse u ndërtua 3 herë vendi i incineratorit të Fierit dhe madje u zgjodh një vend tjetër nga ato 10 që propozoi komisioni ngritur nga bashkia Fier? Kush i grabiti? Apo më mirë, mes kujt u ndan 15 milion euro para publike?